Kërcënim me bombë që ndodhi në aeroportin e Prishtinës, i cili u mbyll për disa orë. Ky kërcënim, duket se ka ardhur nga Serbia, i maskuar në gjuhën arabe. Ka qenë ky konkluzioni i autoriteteve të sigurisë të Kosovës. Një burim nga institucionet e sigurisë të Kosovës i tha Kosova Presit se emaili që ka ardhur dje në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari se ka një bombë ishte në gjuhën arabe. Megjithse emaili është shkruar në gjuhën arabe, hetimet kibernetike kanë treguar se bëhet fjalë për një email të fshehur mirë, por që ka ardhur nga Serbia. Institucionet e sigurisë së Republikës së Kosovës në vazhdimsi kanë dyshuar se format e kërcënimit përmes radikalizimit fetar në Kosovë mund të vijë nga Serbia. E rasti i dieshëm ishte ndër rastet e radha që është argumentuar se dyshimet janë me vend, tha i njëjti burim. Alarmi i dieshëm ishte një tentativë për të rritur ndjeshëm pasigurinë dhe për të sabotuar infrastrukturën e Republikës Kosovës.